Ilir Selmani, i cili është dënuar me 28 vite bur nga drejësia si pjesmarës në vrasin e Santiago Malkos, u rëfyën në gjukatën e posaqme në procesin daj vëlezërve Leonard dhe Erlis Duka, si dhe pjestarve të tjerë të klanit në nakus për të njëtë njëtë Gjatë dëshmisa i pretendoj se ishte dënuar me provat të manipuluara nga zyrtar të policis, dërsa u shpresë është paguar gjusme milioni euro për të dëmtuar vëlezëri duka. A i tha gjykatës se ditën e njarjes drekoj me vëlezëri duka në një restorant të kfresku, ku po ashtu pranoj se në atë drek ishte i pranishe me dhe Fatmir Hyseni i njohur si doqa, dhe blendit teta këj i fundit po ashtu i dënuar për përfshirje në vrasin e Malkos. Dëshmitari tha se si pasim varuan drejken me një makin të vëlezërve duka shëqëroj blenditetën drejt një vendi taksish, pasi a i dhe të shkonte të bashketuesja. Tek rruga ura nuk gjetëm taksi nda e qova deri tek që së utë, nuk e prita të hitën në taksi, tha dëshmitari. A i shpjegoj me tej se makinën e qoj në një lavash dhe më vonë mësoj nga gruaja se policia kishtë shkuar në shtëpi dhe kishtë kërkuar. Pas disa ditësh e pash në media nëndë veta në kërkim, jam pa faj gjdo provë është e manipuluar, ju prokuror nuk keni bërë as një jetim, por i keni marrë të gachme, tha dëshmitari. A i shpjegoj si gjatë kohës të qëndrimit në burg është takuar me blenditetën, i tiri ka shpjeguar se Ervis Martina e ka marrë peng dhe i pranishëm ka qenë dhe një oficer policie. Tetën e kanë kërcenuar se do të amorostin nëse nuk thosht e qëfardonin, pas kësaj i e i shkoj në polici, përfundoj dëshmitari. shmitari. Pjestarit e klani duka ekzekutuan Malkon për shkak se ishte njeri u i besuar i Ervis Martinajt në ato ko.